kreu i spakut Altin Dumani, kyç gojen për 19 urdhër arresti të bëra publike për Erjon Veliaj dhe 20 zyrtarët e tjerë. I pyetur nga gazetarët në një takim informal, Dumani ka nashkaluar përgjigjen, ndërsa ka devijuar sqarimet për pyetjet që lidhen me hetimet e dosjeve për skandalin e qeverisë dhe bashkisë së Tiranës. Por, të njëjtin standard Dumani nuk e ndoqi me hetimet për personazhet e opozitës. Për më tepër, ndjeki materialin e lehtë. Dosjet e nxehta të politikës së krimit kanë qenë kryefjalë në një takim informal të kreut të SPAK Altin Dumani me reporterët e terrenit zhvilluar këtë të premte. Duke u përgjigjur interesit të gazetarëve, kreu i SPAK Altin Dumani u tregua bujar lidhur me detajet për dosjet që lidhen me eksponent të opozitës, teksa detajet i kishte me pikatore për dosjet ku përfshirë janë Rama Veliaj dhe eksponent të tjerë të mazhorancës socialiste. I pyetur nga gazetarët për operacionin e 26 qershorit ku firmosën 21 urdhër arreste për Veliajin dhe 20 zyrtarë të tjerë, Dumania na shkaloi përgjigjen duke i rënë shkurt se SPAK ka bërë një reagim ato ditë për këtë çështje. Për zyrtarët e Bashkisë Tiranë, a ka pasur kërkesë nga SPAK? Ka pasur mas për Erjon Veliajin? Bllokim pasaporte apo mas tjetër? Reagimi është ai që kemi bërë dhe zyrtarisht, ju e keni marrë reagimin tonë. Ndërkohë në reagimin e datës 26 qershor, kur të gjitha mediat duke nisur nga ato pranë qeverisë, kishin njoftuar firmosin e urdhër arresteve, SPAK theksonte se nuk ka pasur operacion brenda datës 25 qershor, duke mos mohuar që operacioni ishte bërë ose ishte në vijim. Gjatë bashkëbisedimit Dumani u pyet edhe për faktin se gjykata e apelit të posaçëm në vendimin për Namik Simixhiun klasifikoi veprën penale sikundër nuk ishte në kërkesën e SPAK për grup të strukturuar kriminal. Dumani u pyet konkretisht nëse incineratori i Tiranës po hetohet si grup i strukturuar kriminal, po kjo ishte një lajthitje e gjykatës. Sipas kreut të SPAK, kjo çështje është nën hetim paraprak, ndaj s'mund të jepte informacione, teksa argumentoi se gjyqtari i hetimit paraprak nuk mund të ngrejë akuzë dhe nuk mund të ndërhyjë në këtë moment procedural, por gjithsesi vlersoi se çdo vendim gjykate vlerësohet nga SPAK. Ndërkohë Dumani u pyet edhe për dosjen e Xhibrakës, ku i përfshirë është Olsi Rama, vëllai i kryeministrit të vendit, ku nuk tha shumë fjalë, teksa vetëm evidentoi se hetimi është në fazë paraprake. SPAK ka rifilluar hetimet dhe ka regjistruar procedim penal për dosjen Xhibraka, po hetohet. Me kursim i kishte fjalët kreu i SPAK Altin Dumani edhe për çështjen me Gonigal i dënuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për çështjen shqiptare ku kishte pranuar rrëshfet për të avancuar dosjet kundër Partisë Demokratike dhe për dosjen ruse që lidhet me oligarkun Deripaska. Për këtë çështje të nxehtë ku i përfshirë është kryeministri Edi Rama dhe pritshmëritë e publikut janë të larta, Dumani u shpreh se është në hetim paraprak dhe anashkaloi çdo lloj komenti. Kur nisën pyetjet për eksponentët e opozitës, Dumani vendosi të tregojë më bujar në detaje ku për dosjen Partizani konfirmoi se ka një hetim pasuror për Sali Berishën dhe dhëndrin e tij, teksa për javësh avokatët e Berishës kanë denoncuar mosbërjen e ekspertizës për pasurinë në kohë nga SPAK që për shkak të kësaj ekspertizës varritet hetimi, teksa lideri i opozitës qëndron në masën e arrestit shtëpiak në bazë të disa vendimeve të QKK-s që nuk kanë marrë parasysh asnjë kërkesë të palës mbrojtëse. Sa i përket vendimit të 21 janarit, ai u shpreh se do zbatojnë vendimet të gjykatës së lartë. Ndërkohë ai u pyet edhe për çështjen Meta Kryemadhi ku theksoi se është në hetim. Duke u ndalur tek koncensionet e Ministrisë së Shëndetësisë, i pyetur nëse ka persona të tjerë nën hetim, ai nuk dha komente, veç faktit se hetimet vijojnë. Sa i përket Arben Ahmetajt, ai tha se nuk jep dot detaje për shkëmbimin e informacioneve me partnerët, teksa sa i përket ekstradimit të Ahmetajt, Mërtirit dhe Gugalljas, ai u shpreh se kjo çështje është e Ministrisë së Drejtësisë. Kreu i SPAK foli edhe për çështjet e krimit, konkretisht për ekstradimin e Durim Bamit dhe Arben Nokës, ku tha se janë 7 eksponentë të krimit në Dubai që po punohet për ekstradim. Ai u pyet edhe për bashkëpunimin me policinë e shtetit që më herët i kishte denoncuar për dekonspirim dhe bashkëpunim me krimin, ku tha se raportet tani janë normale. Për skandalin e mikrokredive, ai tha se nuk ndërhyn në punën e prokurisë së Tiranës, por shtoi se SPAK ka një objekt hetimi lidhur me këtë çështje. Mirëmbrëma demokrat, qendestrar njerëz shpresës, ndryshimit dhe principeve. Mirëmbrëma shqiptar që sonte në këtë rrugë emblem të rezistencës është shndruar tashmë jo vetëm brenda por edhe jashtë Shqipërisë. Mirëmbrëma profesor doktor Sali Berisha. Unë jam Amarilda Veizi, antar i departamentit Brengen pranë Partisë Demokratike.
Sot këtë mundësi për t'ju drejtuar juve, demokratë shqiptar, do ata vendos në funksionin e një thirrje që më buron nga nevoja që unë, miqtë e mi, shokët, kolegë dhe gjithë të tjerët, shqiptar si unë, ka nevojë për ju, për përfshirjen tuaj, për zgjerimin tuaj, për reagimin tuaj dhe mbi të gjitha për zgjimin tuaj. Më datë 11 korrik, Partia Demokratike ka thirrur një protestë mbarkombëtare. E pa dyshishme suksesi asaj kësaj proteste, përsa ko gjithmonë demokratë dhe shqiptarë, çdo herë që kauzat kanë thirrur, kanë treguar reagim. Kemi sfiduar këtë shtet policor, reagime brutale të autokratit, gazin lotësielës apo shoqërime me metoda anti-shqiptare të trinjve dhe të rejave, të cilët në çdo protestë Partisë Demokratike nuk kanë kërkuar asgjë më së shumti se dinjitet në vendin e tyre, në Shqiprinë e të parëve, në Shqiprinë tonë. Besoj miqtë e mi që në protestë në datën 11 korrik do të jemi të shumtë dhe prap dua që përmes fjalës sime sot të përforcoj bindjen e demokratëve, të shkundër gjegjen e skeptikëve dhe mbi të gjitha të zgjoj nga heshtja apatikët. Në 11 korrik shqiptarët protestojnë për kushtet mizerabël të shëndetësisë, që shkëmbejnë vdekjen me pushimet verore, për të moshuarit që mbesin dyerve të farmacive me pensionin që zhduket akoma pa e marrë, për familjet që zorse mbyllin muaj në një vend me paga shpërfillse dhe çmime më të larta se krejt Europa, për student, bijt dhe bija të cilët refuzuan dijen dhe universitetet e këtij vendi që ka vrarë shpresën për të ndërtuar të ardhmen këtu, ku mësidhënia nuk është më e tillë. Më 11 korrik, shqiptarët protestojnë për qindra miliona euro që u përpjen nga taksat e tyre. Shkojnë në xhepat e një kaste antishqiptare për taksa që përpin çdo fitim të bizneseve të vogla, të mesme dhe ushqejnë vetëm oligarkët. Shqiptarët protestojnë kundër agjendave antikombëtare të shpopullimit, kundër shkatrimit familjes dhe prekjes së fëmijëve nga armiqtë e saj. Më 11 korrik, shqiptarët protestojnë për të votuar të lirë, pa u kërcënuar për vendin e punës, kundër një qeverie që si diku retrit e saj e çonin vllajin kundër vllajit, shqiptarin kundër shqiptarit. Më 11 korrik shqiptarët protestojnë kundër vrasjes së pluralizmit politik. Më 11 korrik demokratët kërkojnë lirimin e liderit të vetëm historik të Partisë Demokratike. Miqtë e mi, më 11 korrik çdo shqiptar me dhimbje për këtë vend e ka të paktën një arsye për të protestuar. Por një thirrje të fundit më të rëndësishme kam për bashkëmoshatarët e mi. Të gjithë bashkë të protestojmë që një orë e një mparë, kjo tokë të na jap një arsye për të kthyer, për të luftuar e punuar në vendin tonë, ashtu si e dëshmojnë dekada me radhë në histori. Protesta nuk është vetëm politike, ashtu si dëmet e shkaktuara nuk janë vetëm partijake. Protesta është kombëtare dhe pjesëmarrja e saj do të jetë shqiptare. Shqiptaria është çatia që na mbulon të gjithëve. Të zhgënjur nga kjo qeverisje, të goditur nga ky rend, të konsumuar nga kjo ekonomi, të paditur nga ky arsim dhe ignoranca vret. Mbi të gjitha na mban të bashkuar, në të njëjtin simbol, në të njëjtin flamur. Mënyra më e mirë për të parashikuar të ardhmen është ta ndërtojmë atë së bashku, dhe kjo e fundit varet nga ne. Duke ju falenderuar për vëmendjen dhe inspirimin që u keni dhënë me mira shqiptarëve me qendresën tuaj, një prej të cilëve jam dhe unë. Ftoj të gjithë shqiptarët me protestën kombëtare në 11 korrik të përmbushim detyrimin moral që kemi ndaj familjeve tona, miqve dhe për një Shqipëri më të mirë. Ju faleminderit. Tani kam edhe një herë nderin të kaloj fjalën liderit historik të Partisë Demokratike, zoti profesor doktor Sali Berisha. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme dhe nderimin më të madh për ju, qendrestarët dhe qendrestarët e pamposhtur të kauzës së drejtë, të lirisë dhe dinjitetit shqiptarëve, të interesit kombëtar të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt kam për oratorët, që nga kjo platformë me guxim përcjellin të vërtetat e mëdha
që fsheh censura e egër e regjimit Tedi Ramës ndaj zërit ndryshe, ndaj të vërtetave therse dhe të hidhura. Të dashur miq, protesta e 11 korrikut është protest për thelbin e lirisë, për thelbin e dinjitetit njerëzor, protest për rikthim në votës së lirë në Shqipëri. Historia e njerëzimit ka faktur se vota e lirë është mekanizmi themelor i shtetit ligjor, i barazis para ligjit, i lirisë së tregut, i zhvillimit dhe begatimit të një vendi. Kombet që nuk kanë patur votën e lirë, kanë rënë në abiset e historisë. Kujtoni pak se kuram ne në 26 vite diktaturë në cilën çdo 4 vite shkonim te kutitë e votimit, por votat i numëronte partia terroriste. Rikujtoni pak cila ishte shkalla e tetërsimit njerëzor nga kjo diktaturë dhe mjerimit ekonomik, por ata të cilët kanë patur fat në martë mos përjetojnë atë kohë, le të ndalen pak vetëm në këtë 10 vjeçarë të sundimit të rilindjes dhe Edi Ramës. Besoj se për çdo njeri që i thot liris liri, dinjitetit njerëzor dinjitet, të cilët s'mund të ekzistojnë pa votën e lirë, e ka të qartë se votat e tyre i numëroi Edi Rama me terroristët e tij elektoral, patronazhist, aktivist, se votat e tyre i numëroi Edi Rama me bajrët, avdylët, ndokët, rajat, mafjen e të mërshme të drogës në Shqipëri dhe në botë. Besoj se çdo njeri e ka të qartë se votat e tyre i numëroi Edi Rama duke degëtisur në qindra kilometra largë qendrës votimit emrin e atij që mendon se voton kundër. Të gjitha këto janë një obligim i madh për ne, janë një detyrim i madh për çdo demokrat e demokrat. Me 11 korrik, kudo që të jetë, të ndodhet në shesh, në protest, në betejë, në betejë për fitore, në betejë për votën e lirë. Demokrat e demokrat,
11 korriku, është protesta për disa të vërteta të hidhura, por të vërteta që presin zgjidhjen nga ne dhe jo në shkallim. Përse cilin prej jush, për çdo qytetar të ndershëm, duhet marrë fund iluzioni se ka zgjedhje me Edi Ramën. Duhet marrë fund mashtrimi se ka zgjedhje me Edi Ramën. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Vërtet, një grup njerëzish marrin ndoj mandat, kurse popullit opozitar i mbetet poshtrimi, i mbetet mashtrimi, shkelmimi e tjetërsimi, i mbetet rrugë vetme të largohet nga Shqipëria. Në këtë kontekst, ftoj çdo antar dhe antar të Partisë Demokratike të ngrihet lartësinë e detyrës së tij, lartësinë e misionit të tij, lartësinë e detyrimit të tij për të rikthyer votën shqiptarëve, për të rikthyer votën me çdo çmim, për të rikthyer votën me çdo kusht, për të rikthyer votën si kushtin gjitha kushteve, për të rikthyer në Shqipëri demokracinë, shtetin ligjor, dignitetin e qytetarëve, shpresën dhe të ardhmen e tyre. Demokrat e demokrat, ne faktuam këto dy vite se vërtet është busulla jonë, se për të vërtetën jemi të gatshëm të përballemi me cilin do që kërkon të na shesë mashtrimin për të vërtetë. Se për të vërtetën, për votën brenda nesh, i faktuam mbar botës se askush s'mund da caktoj ne kryetarin përveç votës së lirë të demokratëve. Arritëm në një betejë të dhimbshme por epike të ngrihemi nga kneta ku ishim të zhytur dhe ku kërkonin të zhysin dhe më shumë. Dhe t'jemi partisë sovrane e vlerave të lirisë, e vlerave europiane, e shpresës dhe të ardhmes. Por këte nuk e bëm vetëm për vetën tonë, jo kur. Këte bëm pas gjithash dhe mbi gjitha për të gjithë shqiptarët, e bëm për Shqipërinë, e bëm për të mbjellë shpresë dhe besim në rrugët, sheshet, qytetet, fshatrat, luginat, malet, brigjet e këtij vendi për të kthyer dashurinë e shqiptarëve ndaj Shqipërisë, për të kthyer dignitetin e shqiptarëve. Ndaj dhe Ndaj dhe
duhet kuptojmë, të dashur demokratë dhe demokratë, se betejë e madhe është për para, se 11 korriku është proteste e protestave tona, se me 11 korrik dhe u duhet të dridhet. Demokratët opozita faktor shumicën, do mjerohen ata të cilët mendojnë se mund të mposhtin popullin opozitar. Miqtë mi, një 11 korriku është protest, mos binje civile për vetë ekzistencën e këtij kombi. A do të dalim ne në fushë betejë për të përballë me pushtuesin e egër, me armikun e egër, që po përzën shqiptarët nga Shqipëria, që po boshatis sa as një pushtues tjetër këtë vend të bekuar, apo do bëjmë sehir, dhe do bëjmë qaramanin, dhe do besojmë mashtrimin se me fjalë Edi Rama largohet. Jo, miqtë mi, kur asnjëherë një pushtues nuk është larguar me fjalë, është larguar me dajak dhe vepra, është larguar me sakrifica. Është larguar me sakrifica. Liria kërkon sakrificë. Vote e lirë kërkon sakrificë. Digniteti kërkon sakrificë. Interesi kombëtar kërkon sakrificë. Në shesh të dalin ata djemë dhe vajza, burra dhe gra, të betuar për sakrificën, të betuar për fitoren. Çfarë donë? Shtori pyetjen, çfarë mund t'i bëj ky armik, ky pushtues, i shpifur, i egër, antishqiptar, gjerë në palc këti kombi dhe këti vendi? Çfarë mund t'bëj më shumë, se sa me vjedhjet e ti, të lërë me 1 dhe 2 vakte në ditë, në uri, 18% të shqiptar, fëmijëve shqiptar, kurse familja e tij të fryjë kontot bankare me studimet dhe projekte që shoqja bën për fëmijët shqiptar? Çfarë mund të bëjmë më shumë, më keq? Edi Rama për shqiptarët, se sa të lërë. Mire e mira të smurë me smundit të rënda pa ilaçe, pa aparatura, se sa të kryej krime kundër njerëzimit, duke i privuar për 3 vite 600 vajza dhe gra nga radioterapia, brakioterapia. Çfarë mund të bëjë më shumë? Edi Rama ndaj shqiptarve, se sa me antimasat dhe vjedhje që bëri të përcjell në atë bot 20.000 shqiptar, 100% më shumë se në Kosovë, 100% më shumë se në Maqedoni, në një nga 3-4 vendet më të larta në botë. Çfarë mund të bëjmë më shumë kundër jush, të dashur qytetar, se sa për 8 vite
turokullis, nga vendi me rrogat më të larta në rajon, në vendin me rrogat më të ulta në rajon. Çfarë mund të bëjmë më shumë kundra jush? Se sa të zhduk, 130 milionerët djegësit e Tiranës, panam, panishan, të japë një amas tjetër e letë emoluentet korupcion dhe drogës për të marë për vete 30% të ndërtojnë në Shqipëri shtetin, narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë. Çfarë mund të bëjmë atë për ky? Se sa të korruptoj shef në kundër zbulimit të Shteteve të Bashkuara për New Yorkun, te vjajt, dhe sot i paftyri niset për New York, për Washington për të marë pjesë në summit të NATO-s, a i ullet aty si kryeministri damkosur për korrupsion, si njeriu që i ka korruptuar, njeri nga njerëzit më të besuar Shteteve të Bashkuara, cili do që të takoj, ju garantoj se një takim dhe balavashim e pret edhe me McGonigalin e ti. Po, nuk është Amerika vetëm me George Sorosit dhe mafjes së ti. Amerika është e ligjit dhe vlerave. Dhe Amerika nuk mund të mposhtet kur nga një mafje pa shpirt që bëhet pasmore e njeriut që i rekrutoj, i korruptoj. Një nga personat më kryesor për mbrojtjen e saj, miqtë e mi, 11 korriku është një protest e të gjithë shqiptarve për të cilët pa drejtësi nuk ka liri. Shikonin çdo ditë të shpërfytyruarin, pengun, Altin Zamani, ky mercenar në krye të organizatës kriminale, kërkon një vit burg për gjykatësin që kishte 60 metër katror banesë të golem të pa identifikuar. Dhe këtu nuk justifikoj asnjëri për asnjë metër katror. Po zotëria e tij me 3 apartamente, po dumani me 3 apartamente, duke la patë e pistat krimit që ka përfituar. Si bëri patë për 3 apartamente? Ndaj dhe i rrinë pengi e dirams. Ndaj dhe i firmos sot 21 mandate dhe i ka përdin me turmë të nesmen si kur nuk janë. Ky peng është dhe peng Mars, ban peng gazetar, sulmon gazetar të cilët i nxjerrin ftyrën shesh ati. Vazhdon presionin dhe terrorin ndaj Elton Qynos, gazetarit guximtar, që publikoj dosjen e shitur nga Dumani për vrasin serial Dumani. Miqtë e mi, a keni dëgjuar ku në botë, përveç se me këtë mercenar, se ai po jeton, kush nxori sekretin, në një kohë kur ai nxori sekretin vetë bashkë me bashkëpunëtorët e tij? A ka drejtësime kriminale? A ka drejtësime qesharake se kjo?
Ky tallet, tallet sepse është mercenari e Dirams, sepse zbaton si lake urdhat e ti, sepse nuk hap dot asnjë çështje për kundrazi. Përpjekjet tona për të hap çështje me Diramën përfundojnë të gjitha ndosje kallp nga Altin Dumani. Ndaj dhe shqiptar kush i thot veti, kush i thot të drejtës e drejt, në këmbë dhe në betej, në betej dhe vetëm betej, për triumfin e të vërtetave. Dhjetë e dyror në ndajt nga ora jon, 72 në ndajt nga ora e fitores. Ndaj dhe u bëjthirje të gjithë në këm, të gjithë në shesh, të ejten në ora 8, fitore, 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 rovë shiu, rovë Shqipëria.